antar të kuvendit Shqipëris, dashur qytetar shqiptar. Në vijim të qëndrimeve tonat ka hershme, për vlerësimin e legitimitetit të luftës heroike, çlirimtare, të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dhe duke rishprehur qëndrimin ton, se nuk mund vendosen, kurse si, paralele midis masakrave, qinjërzore, spastrimeve etnike, deportimeve, vrasjeve, përdunimeve, plaçkitjeve dhe krimeve të luftës, nga drejtues dhe antar të makineris zyrtare, luftarake serbe dhe paramilitarët e saj, gjatë luftës Kosovë nga njëra anë, dhe integritetit e kauzës së drejt të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, si reagim në mbrojtje të jetës dhe lirisë popullit të Kosovë nga ana tjetër, bazuar në parimin se çdo dyshim për krime lufte duhet zbardhur nga organet e drejtësisë sipas parimeve të procesit rregull ligjor dhe se nuk mund të ketë çështje pafundësisht në hetim, por dhe se çdo proces duhet të mbarojë dikur me qëllim që popujt të gjejnë forcën që të pajtohen e të jetojnë së bashku duke u munduar të shërojnë sa do pak plagët e së shkurës, kemi arritur në konstatimin se pas 10 vitesh e më shumë, hetime thelluara nga SPARI, Task Force-a hetimore speciale e Bashkimit Evropian, dhe më pas, zyra e prokurorit specializuar, pretendimet e ngritura në raportin e zotit Dick Marty, dokumenti 12462, i datës 7 janar 2011, aso kohë antar dhe raportues i Komitetit për çështje ligjore dhe të drejtat e njeriut në Asamblen Parlamentare të Këshillit Evropës, për vrasjeve të personave me qëllim të nxirrjes dhe shitjes së organeve të tyre dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Shqipëri apo në Kosovë, të përfshira në rezolutën 1782 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës, pika 1 dhe pika 4 mbeten të pa argumentuara, të pa provuara dhe të pa bazuara në prova dhe në fakte. E për rrëdhoi duhet të konsiderohen si të tilla nga të gjitha institucionet kombëtare dhe ndërkombëtare. Për këtë qëllim kemi propozuar për miratim në kuvendin e Shqipërisë, pas një pune disa mujore, këtë rezolut mbi pa bazueshmërinë e pretendimeve për trafikimin e palishëm të organeve njerëzore në Kosovë dhe në Shqipëri, ku sigur se do ta lexoj për gjithë publikun shqiptar kthej dhe matan kufirit, synimi është që t'i kërkojmë Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës të realizoj sikur se e parasheh procedura e kësaj asambleje një raport vijues, follow-up report, dhe përpasoj edhe rishikim të rezolutës 1782 të vitit 2011, duke rivlerësuar pretendimet për trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Shqipëri, a edhe në Kosovë, në dritën e zhvillimeve që ka ndodhur gjatë kësaj dekade, 11 vite, që të jemi korrekt, fakteve, provave, informacioneve përditësuara, sigur se edhe për sa i përket angazhimit, gatishmërisë dhe bashkëpunimit të plot të Shqipërisë dhe të Kosovës në shërbim të së vërtetës dhe vendosjes së drejtësisë. Gjithashtu, rezoluta i kërkon qeverisë shqiptare të mbetet plotësisht e përkushtuar, përndimuar drejtësinë dhe identifikuar përgjegjësinë për të gjitha krimet e kryera në ish Jugosllavi dhe ripërsërisin thirrjen për të gjithë të interesuarit që të bashkëpunojnë me mekanizmin ndërkombëtar për kryerjen e funksioneve të mbetura të gjykatave penale brenda atij jurisdiksioni që ato kanë.
Natyrshëm, unë besoj që kjo projekt rezolut duhet ketë dhe jam i bindur që do ta marrim mbështetjen për te ndërhyrjeve pa sens dhe pa vend sot këtu, të gjithë anëtarëve të kuvendit Shqipërisë. Dhe natyrshëm që në dokument, sikur se do ta lexoj, rikonfirmohet vullneti i parë likundur për të ndihmuar drejtsinë dhe mbështetur çdo përpjekje që synon të zbuloj të vërtetën. Dashur motra vëllezër shqiptar që na ndiqni, po lexoj projekt rezolutën mbi pa bazuar shpërin e pretendimeve për trafikimin e palishëm të organeve njerëzore në Kosovë dhe në Shqipëri. 1. Duke referuar rezolutës 1782/2011 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për hetimin e pretendimeve për trajtimin çnjerëzor të personave dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Kosovë, e cila bazohet në një raport dokumenti 12462 datë 7 janar 2011 të Dick Marty, asoko antar dhe raportues i Komitetit për çështjet ligjore dhe të drejtat e njeriut në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës. 2. Duke rikujtuar se raporti u hartua në vijim të një mocioni për rezolut, është dokumenti 11574 datë 15 prill 2008, 3 vite më parë, me autor ish antarin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës Konstantin Kosachev, përfaqësues i Federatës Ruse, Grupi Evropian Demokrat, bazuar në kujtimet e zonjës Carla Del Ponte, ish prokurore e Tribunalit Penal Dokomtar për krime lufte për ish Jugosllavin, e cila në librin e saj Gjuetia unë dhe kriminelët e luftës, botuar 2 muaj pas shpalljes pavarësisë Kosovës dhe rreth 3 muaj pas i kishte dhënë dorëheqjen nga prokurore, ngrinte dyshimet si se pjesëtar drejtues të ushtrisë shkrimtare të Kosovës kishin kryer trajtimet njerëzore të personave dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Kosovë dhe në Shqipëri, krime këto që nuk mund të hetoheshin nga gjykata ndërkombëtare për mungesë jurisdiksioni, si dhe për shkak të mandatit të kufizuar në kohë dhe në territor të kësaj gjykate. Këto pretendime ishin hetuar dhe më parë nga zyra e gjykatës ndërkombëtare gjatë mandatit të Del Ponte, por nuk ishin gjetur prova për të bazuar pretendimet për kryerjen e këtyre krimeve. 3. Duke nënvizuar se raporti Dick Martin vijim të pretendimeve të ish prokurores Carla Del Ponte dhe mocionit për rezolut të nisur prej deputetit rus në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës Kosachev, dhe pse nuk është një raport fakt mbledhës apo hetimi, ngren pretendime për trajtim të shënjërzorë të personave dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore që dyshohen të janë kryer nga pjesëtar dhe drejtues të UÇK, ndaj shtetasve serb, kosovar dhe komunitetet rom, apo minoriteteve të tjera të Kosovës, në territorin shqiptar, më konkretisht, në veritë Shqipërisë, Kukës, Gohel, Rib, Çahan dhe Fushkruj, në periudën pas përfundimit luftës në Kosovë, kryesisht pas qershorit të vitit 1999, dhe ka shërbyer si dokumenti ku bazohen rekomandimet e rezolutës 1782/2011 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, drejtuar vendeve anëtare të Këshillit të Evropës, Bashkimit Evropian dhe organizatave ndërkombëtare, Kosovës, Shqipërisë, Serbisë, dhe mbi të cilën u realizuan një sër nismas kushtetuese dhe ligjore në rastin tonë, dhe rregullatore, si dhe veprimtari institucionale në Kosovë, Shqipëri dhe Bashkimin Evropian, përfshirin këtu EULEX-in, siç përshkruan në vijim të asaj rezolute. 4. Duke vlerësuar kuvendin e Kosovës që pati vullnetin politik, edhe pse disa prej atyre të cilët votuan ishin të akuzuarit e krimeve të pretenduar në raportin e Dick Martit, për të miratuar amendamentin kushtetues 24 të gushtit të vitit 2015 që parashikoi krijimin e dhomave të specializuar mbi pretendimet që lidhen me çfarë pretendohet në raportin e Dick Marty dhe që është objekt hetimi dhe nga task forca hetimore speciale e Bashkimit Evropian, ngritur sipas vendimit të majit 2011 të Komitetit Politik dhe Sigurisë së Bashkimit Evropian
për disa ndryshime në planin operacional të EULEX në vijim të rezolutës 1782. 5. Duke sill në vëmendje se veprimin e klasës politike të Kosovës për amendamentin kushtetues numër 24 të gushtit vitit 2015, vet Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës në rezolutën 2094 të vitit 2016 e vlerëson se situata në Kosovë dhe roli i Këshillit të Evropës thot Asambleja mirëpret miratimin nga kuvendi i Kosovës të amendamenteve kushtetuese, të cilat i hapën rrugën krijimit të dhomave të specializuara për ndjekjen penale të rasteve të tjera nga Task Force-a Timore Speciale si vazhdim i rezolutës 1782 për hetimin e pretendimeve për trajtim njerëzor personave dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Kosovë. Asambleja e konsideron këtë vendim si një hap drejt pajtimit dhe një shenjë gatishmërisë së pushtetit për të luftuar mos ndërshkimin. 6. Duke vlerësuar dhe rikujtuar gjithashtu se në zbatim të amendamentit kushtetues dhe të ligjit numër 4.274 për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare në mes të Republikës Kosovës dhe Bashkimit Evropian mbi misionin e Bashkimit Evropian për sundim të ligjit në Kosovë, Kuvendi i Kosovës miratoi dhe ligjin 5 numër 053 për dhomat e specializuara në zyrën e prokurorit specializuar, duke i dhënë jurisdiksion këtyre organeve të pavarura dhe të përkohshme, pjesë e sistemit drejtësisë Kosovës, në përbërje të së cilëve nuk ka shtet as kosovar, për të hetuar e ushtruar ndjekjen penale për krimet e supozuara që janë raportuar në raportin e Dick Marty dhe që kanë qenë dhe objekti hetime penale të kryera nga Task Force-a hetimore speciale e Bashkimit Evropian. 7. Duke nënvizuar se as Task Force-a hetimore speciale e Bashkimit Evropian e kryesuar nga Clint Williamson e autorizuar në vitin 2011 për një hetim të plot penal mbi akuzat për vrasjet persone me qëllim të nxirjes dhe shitjes organeve tyre, nuk gjeti kur prova dhe fakte në mbështetje pretendimin në raportin e Dick Marty. 8. Duke vënë dukje se as zyra e prokurorit të specializuar që është krijuar për të hetuar dhe për të ndjekur penalisht individ për krimet supozuara në raportin Dick Marty, në asnjë prej hetimeve të saj e në asnjë prej akt akuzave që u ngritën kundër ish drejtuesve të UÇK-s në vitin 2020, nuk përmend asnjë rast që lidhet me trafikimin e organeve njerëzore. 9. Duke theksuar gatishmërinë dhe vullnetin e Shqipërisë për të bashkëpunuar pa rezerva me të gjitha institucionet ndërkombëtare me qëllim që t'i jepet një përgjigje përfundimtare pretendimeve në raportin e Dick Marty dhe për t'i shkuar deri në fund këtij procesi, për të mbyllur një herë mirë kapitullin se në Shqipëri nuk janë kryer krimet supozuara si ato që përmenden në raportin e Dick Marty, si dhe duke nënvizuar asistencën dhe bashkëpunimin efektiv të Shqipërisë me çdo mision faktmbledhës apo investigues të Kombeve të Bashkuara, Këshillit të Evropës, EULEX-it të Bashkimit Evropian apo tjetër që kanë pasur interes të kryejnë hetime dhe veçanërisht në zbatim të rekomandimeve të rezolutës së Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, edhe përpara se të ngriheshin dhomat e specializuara apo zyra e prokurorit special në Kosovë. 10. Duke vënë dukje se shpreha e vullnetit Shqipërisë për të bashkëpunuar në interes të drejtësisë dhe zbardhjes së të vërtetës për krimet e supozuara në raportin e Dick Marty është miratimi nga kuvendi i Shqipërisë i ligjit numër 53/2012 për marrëdhëniet jurisdiksionale në çështjet penale me Task Force-ën hetimore speciale të EULEX-it, i cili autorizon autoritetet kompetente të Republikës së Shqipërisë t'i ofrojnë Task Force-ës hetimore speciale të Bashkimit Evropian bashkëpunimin dhe ndihmën përkatëse që u kërkohet. 11. Duke rikujtuar se miratimi i ligjit 53/2012 nga Kuvendi i Shqipërisë është vlerësuar edhe në raportin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, dokumenti 13586, datë 2 shtator 2014, respektimi detyrimeve dhe angazhimeve nga Shqipëria, ku në pikën 5, paragrafi 5 thuhet: "Ndjekja e raportit të Asamblesë për trajtim të njerëzor të personave dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Kosovë
paragrafi 129, shprehimisht thuhet: ne mirëpresim faktin se autoritetet shqiptare kanë ofruar një bashkëpunim të plot dhe të papenguar për hetuesit e Oleksit për këto krime të supozuara në territorin shqiptar, duke konsideruar me rëndësi që pretendimet e ngritura në këtë raport të hetohen plotësisht dhe në mënyrë transparente. Kuvendi i Shqipërisë miratoi ligjin për marrëdhënien jurisdiksionale në çështjet penale me njësinë hetimore speciale të Oleksit në majt vitit 2012. Bazuar në këtë ligj, prokurorët e Oleksit lejohet të hetojnë brenda territorit shqiptar mbi implikimet e supozuara të Shqipërisë në trafikimin e palishëm të organeve njerëzore në territorin shqiptar. Ata kanë pasur mbështetjen e plotë të gjithë institucioneve kompetente në lidhje me hetimin e pavarur dhe të veçantë nga autoritetet shqiptare, siç kërkohet nga kuvendi. Autoritetet deklaruan se hetimet e tyre deri tani nuk kanë konfirmuar gjetjet e Dik Marti. 12. Duke nënvizuar se pas hyrjes në fuqi të ligjit 53/2012, autoritetet shqiptare që bashkëpunuan ngushtësisht me Task Force-ën hetimore speciale të Bashkimit Evropian dhe organet e specializuara në Kosovë, duke ofruar gjithë ndihmën, asistencën e nevojshme, informacionet e kërkuara, si dhe kryerjen e veprimeve përkatëse në lidhje me to, me qëllim zbardhjen e së vërtetës mbi pretendimet në raportin e Dik Martit 13, duke konstatuar se nga hyrja në fuqi e ligjit numër 53/2012 e deri më sot, asnjë prej organeve të specializuara në Kosovë apo organizata ndërkombëtare nuk kanë ngritur asnjë pretendim për mungesën e bashkëpunimit të autoriteteve shqiptare në këtë proces. Duke nënvizuar 14 seriozitetin dhe përgjegjshmërinë e kuvendit Shqipërisë për të ushtruar kontrollin parlamentar për zbatimin e rezolutës 1782 të Asamblesë Parlamentare të Qiellit të Evropës dhe ligjit numër 53/2012 nga autoritetet shqiptare nëpërmjet ngritjes së një komisioni të posaçëm për realizimin e këtij funksioni parlamentar dhe me vendimin e kuvendit Shqipërisë numër 72/2020 për ngritjen e komisionit hetimor, i cili nuk e përmbylli dot veprimtarinë e tij për shkak të mbarimit legislaturës 9 kuvendit Shqipërisë, por arriti të mbledhë informacione e raportet plota që vërtetojnë se gatishmëria e autoriteteve shqiptare ka qenë efektive dhe këto autoritete janë përgjigjur në kohë e me konstruktivitet kërkesave të autoritetet të huaja për bashkëpunim, ndihm, asistencë dhe veprime konkrete si pas përcaktimeve të ligjit 53/2012, duke përmbushur njëkohësisht edhe rekomandimet e rezolutës 1782 për Shqipërinë. 15. Duke konstatuar se nga aktet, provat, raportet dhe informacionet që mblodhi Komisioni posaçëm, ngritur me vendim të kuvendit 72/2020, nuk ka asnjë fakt apo provë që të vërtetoj pretendimet e ngritura në raportin e Dik Martit për vrasjet persona me qëllim të nxirrjes dhe shitjes organeve të tyre dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Kosovë dhe në Shqipëri. 16. Duke theksuar se Dik Marti, pas vizitave që kreu si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, kur deri më sot nuk ka paraqitur asnjë provë për të vërtetuar krimet e supozuara të kryera në lidhje me trafikimin e organeve njerëzore siç pretendon në raportin e tij. 17. Duke qenë se kësisoj edhe pas më shumë se një dekade nga rezoluta 1782, rezulton se asnjë nga misionet apo edhe hetimet organit drejtësisë vendese apo ndërkombëtare nuk kanë gjetur asnjë fakt e asnjë provë që të vërtetoj pretendimet e ngritura në raportin e Dik Martit për vrasje me qëllim trafik të palishëm të organit njerëzor në Kosovë apo dhe në Shqipëri. 18. Duke respektuar dhe pa ndërhyrë në asnjë hetim apo procedurë gjykimi ndaj personave të veçantë, udhëheqësve të luftës UÇK-s dhe duke qenë se të përkushtuar për zbatimin e plot të rekomandimeve të rezolutave të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës si vend antar i Këshillit të Evropës, 19. Duke ndarë të njëjtin mendim me vetë Dik Marti, aty ku shprehet në raportin e tij se e vërteta dhe përgjegjshmëria janë nevoja absolute nëse duhet të ketë pajtim dhe stabilitet qëndrueshëm në rajon. 20. Duke vlerësuar legitimitetin e luftës shlirimtare heroike të UÇK,
për çlirimin e vendit dhe duke qenë të bindur se pavarësisht se nuk mund vendosen edhe një paralele midis masakrave të shënjërzore, spastrimeve etnike, deportimeve, vrasjeve, përdunimeve, plaçkitjeve dhe krimeve të luftës nga drejtues dhe antarët makinerisë zyrtare luftarake serbe dhe paramilitarët e saj gjatë luftës së Kosovë nga një ran, dhe integritetit kauzës drejt të luftës UÇK-s si reagim në mbrojtje të jetës dhe lirisë së popullit në Kosovë nga ana tjetër, çdo dyshim për krime duhet zbardhur nga organet e drejtësisë sipas parimeve të procesit të rregullt ligjor. Por procesi për këtë çështje do duhet të mbarojë dikur, me qëllim që popujt të gjenë forcën e të pajtohen e jetojnë së bashku duke shëruar plagët e shkuarës. Kuvendi i Shqipërisë konstaton se pas më shumë se 10 vitesh hetime, thelluara nga Task Force-a hetimore speciale e Bashkimit Evropian dhe pasardhësi i saj, zyra e prokurorit specializuar pretendimet e ngritura në raportin e Dik Martit për vrasjet personave me qëllim të nxirjes dhe shitjes së organeve të tyre dhe trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Shqipëri apo në Kosovë, përfshira në rezolutën 1782, mbeten të paargumentuara, të paprovuara dhe të pabazuara në prova e fakte e përgjithësoj duhet të konsiderohen si të tilla nga të gjitha institucionet kombëtare dhe ndërkombëtare. Përgëzon autoritetet e Republikës së Kosovës, të cilët në përputhje me kërkesat e parashikuara në pikën 19 pikë paragrafi 6 të rezolutës 1782 kanë bashkëpunuar pa rezerva me ULEX dhe çdo organ tjetër gjyqësor të mandatuar për të kryer hetime vijuese, si dhe në kuadër të çdo procedure tjetër që synon të zbulojë të vërtetën. Përshëndet autoritetet e Kosovës, të cilat në përputhje me një marrëveshje ndërkombëtare dhe amendamentin kushtetues numër 24 të gushtit 2015 miratuan themelimin e dhomave specializuara të Kosovës dhe zyrës prokurorit specializuar, pjesë përbërëse e sistemit gjyqësor të Republikës së Kosovës dhe të natyrës së përkohshme me qëllim kryesor hetimin dhe ose gjykimin e krimeve pretenduara në raportin e Dik Martit. I bën thirrje Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës të realizojë një raport vijues, follow-up report, dhe si rrëdhoi një rishikim të rezolutës 1782 duke rivlerësuar pretendimet për trafikim të palishëm të organeve njerëzore në Shqipëri.